Oceani Editoris. Të dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të misionit Oceani Editoris. Dhe siç e dini, në këtë pjesë kemi trajtimin e pyetjeve që ju i keni dërguar, por që mund t'i dërgoni vënë në vazhdimsi në kontaktet që i gjeni poshtë ekranit dhe her pas here, pra do ju shfaqen aty. I gjeni edhe në rrjetet sociale, në Facebook dhe në Instagram në RTV Pendimi. Ne do ju rikujtojmë për dëgjuesit që janë nëpërmjet radios 004-944-586-903, username i Skype-it Radio Pendimi dhe numri i Viber-it +33 45 471 848. Pra edhe njëherë dashur miq, numri i Viber-it është +33 45 471 848. Është ky numri i telefonit dhe mos e ngatroni me atë të studios në Prizren apo në Austri dhe këtu dërgoni mesazhet kryesisht edhe telefonatat, po ashtu ju mirpresim me telefonata në këto adresime që i përmendëm. Jeni të mirëseardhur, mos ngroni. Pyetjet me shkrim mund të dërgoni edhe në rrjetet sociale, në Facebook, tek mesazhet private ose edhe në live stream. Ju mirpresim, hapësira është për ju, kështu që mos ngroni të parashtroni një pyetje dhe të merrni përgjigje nga Hoxh Ardian Sediu. Dhe shkojmë me pyetjet e para vetë se kanë arritur, thotë: Deshta t'ja bëj Hoxhës një pyetje. Hoxh, si ti edukojnë fëmijët e të rinjët kur të këqijat janë me të madhe dhe është problem njeriu me eduku? Kjo është qëtësimi se cilit prind, sidomos në kohën tonë bashkohore, dhe frikë se si ti edukojmë fëmijët dhe çfarë ndodh nëse ata dalin jashtë shtëpis edhe nëse janë të edukuar. Me rëndësi për neve është si prind dhe si familje me batë ma mundur në që me eduku brezat dhe fëmijët tanë. Pastaj nëse ata përballen me gjanat të ndryshme jashtë shtëpis, në shkollë, për shkak se në rrugë, ndoshta nuk është faji ynë, por ne duhet të bëjmë përpjekje sepse nëse e ndërtojmë një familje të shëndosh, kemi me ndërtuar një shoqëri të shëndosh. Dhe në asnjë mënyrë, në asnjë periudhë kohore nuk guxojmë të ikemi dorë nga edukimi i brezave të ri. Dhe edukimi i brezave të ri fillimisht fillon me raportin mes tyre dhe Zotit Madhrishëm. Nëse ne edukojmë fëmijët tonë tu e pas frikë dhe respekt ndaj Zotit Madhrishëm, dhe tu e njohë dispozitat e fesë së vet, besoj që ato fëmijë nuk kanë mundësi me dështuar nesër, pavarësisht se në çfarë rrethana shoqërore gjenden. Gjatë gjithë historisë është thonë se janë tri çështje, tri mekanizma të cilat edukojnë njeriu. Në radhë parë është familja. Dhe në rast se dështon edukimin në familje, atëherë duhet me luajtur rolin instanca dytë, shkolla, është e cila edukon dhe arsimon. Në rast se dështon edhe shkolla, atëherë është shoqëria e cila pra ja mundson edukimin fëmijës. Ndasë në kohën tonë bashkëkohore kemi probleme tjera. Probleme, domethënë që shpeshherë shkolla nuk pelu në rolin e vetë edukativ arsimor. Dhe çështja tjetër, shoqëria, për shembull, ti edukon fëmijën në mënyrë më të mirë mundshme, mirë po kur den shoqëri dhe shoqërohet me njerëz të ndryshëm, me gjeneratën e tij për shembull, dhe has në vështërsi të shumta për shkak të degenerimit të cila mbizetron në atë shoqëri. Pra ne po e përjetojmë këtë kohë dhe nuk është lehtë për secilin prej nesh, por megjithatë ne duhet bëjmë përpjekje maksimale që t'i edukojmë fëmijët në raport me atë çfarë Zoti na obligon dhe pastaj pra të bëjmë përpjekje që edhe gjeneratat e fëmijëve tonë të jenë të suksesshëm dhe të edukuar, sepse në rast se nuk veprojmë këtë mënyrë, atëherë kjo i bie që dorëzohemi para se më ndodh fatkesia. E ne si muslimanë jemi të detyruar që të mos dorëzohemi, por të bëjmë përpjekje të edukojmë fëmijët tonë. Ti kushtojmë rëndësi më shumë, ti kushtojmë kohë më shumë, të bashkëbisedojmë me ta për çështjet aktuale me të cilat ata ballafaqohen dhe të japim versionin real të jetës. Po shkojmë tutje, pyetja tjetër thotë: Deshta një pyetje për Hoxhën, qëndrimi i ulur për femrat kur e themi e të hijatun, si duhet me ul, a një cikur meshkujt apo femrat pak më ndryshe, nëse ka mundësi me shpjegu pak më gjatë? Zakonisht në namaz pothuaj se 90% të formës e namazit është e njëjtë si për gra, ashtu edhe për burra. Me disa dallime të vogla, një prej tyre është domthonë qëndrimi në tejat. Ashtu siç na mëson fiku islam, se gratë, domethënë, kur ulën në tejat, nuk i bëjnë kam siç i bëjnë domethënë burrat, por ato i bëjnë paralel dhe ulën domethënë në mbi kam paralel, domethënë shputat e kamëve paralel, dhe kjo është dallimi i vogël mes domethënë grave dhe burrave në ulje, në formën fizike është fjala, sepse aspekti i mbrojtshëm është i njëjtë. Thuhen të njëjtat lutje, të njëjta dua,
e kështu më ra vetëm forma e jashtme në disa çështje ndryshon dhe një për tyre është domethënë çështja e ules në teja të gratë. Po pyetja tjetër është, ajet e kursia duhet lexuar vetëm pas namazeve fars, sabah dhe ikindis, apo mundet me lexu pas çdo namazi? Ajet e kursi, si që ka në transmitime, për nga mesa me ka lexu mas çdo farzi, por kjo nuk nënkupton se është domethënë vetëm kaq. Nëse don lexohet edhe mas sunetëve nuk është problem. Është formë lexohet në formë të dhikrit dhe mbështetjes të Zotit madhrishëm. Po pyetja tjetër, thot deshta me pyet hoxhën e ndërrum, pse në vendet e muslimanëve kemi kaq shumë sprova me dritje të tokës, tërmete, jetime dhe vuajtje? Nuk është situata krejt kështu. Sepse bota është më e madhe se sa bota e shteteve islame. Dhe nëse i referohemi aktuales për shembull, botës në përgjithësi, vrejmë se gjana të tilla ka edhe në botën jo islame. Pra nuk është kjo fatkeqësi nëse i referohesh rastit të Turqisë, nuk është kjo fatkeqësi për shkak se ata janë musliman apo i takojnë se feje. Janë disa gjana në jetën e botës që nuk varet për përkatësisë fetare. Edhe këtë çështje dua ta bëj qartë për publikun. Janë disa çështje në jetën e botës që nuk lidhen me fe. Nuk lidhen me, domethënë, me aspektin fetar. Thjesht për shembull, gjonat e mëdha si janë tërmetet për shembull, nuk kanë të bëjnë me çështje fetare, për shembull, të goditen vetëm ato shtete që janë islame, apo të goditen vetëm ato që nuk janë besimtar. Nuk është kështu. Në jetën e botës, Zoti i Madhërisht ka marrë përsi krijues absolut me mbajtë tokën dhe qiellin. Dhe ai e din se si balancon forcat, domethënë, kozmologjike në jetën e kësaj bote. E që ka mundësi me qëllu, për shembull, në territor musliman dhe jo musliman. Dhe çështja tjetër, për shembull, disa ndëshkime në jetën e kësaj bote vijnë si rezultat më shumë i aspektit moral, jo i aspektit të religjionit. Për shembull, gabimet e shumta që mund të bëjë shoqëria, ka mundësi me determinu fatin dhe me ndodh fatkeqësitë e shumta. Mirë, po tërmetet, për shembull, tërmetet, fatkeqësitë tjera natyrore nuk varen prej ndikimit të njerëzve. Sepse Zoti i Madhërisht kompetencat e mëdha të jetës nuk i kanë dhënë njerit. Thjesht një Zot e di se pse, për shembull, para dy ditë, siç e pam rastin, ndodhi shembull në Turqi atje. Në kaluam ka ndodhur dikon tjetër, më herët ka ndodhur nëpër territore të tjera. Bëllë nëse i referohemi historisë së tërmeteve, më shumë ka ndodhur në vendet jo islame sesa në vendet islame, por kjo s'nuk nuk lidhet me regionin. Mirë, shkojmë tutje, pyetja tjetër, thot, hoqë qëfar të bëjmë nëse naze namazin në kolon? Duhet me bërë përpjekje maksimale që mës me pru punën me dzanë namazin, dhe me thonë në situata ku ti nuk mund me falë namazin. Kjo është, dhe me thonë, parimisht është urdhër prej Zotit Madhërisht dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në rast se gjindesh me një situatë ku s'ki zgjidhje tjetër dhe s'munësh me falë namazin, nuk ka problem, nuk e fal në kohën e duhur, po e vanon pak. Domethënë sepse namazi është farz, i thonë mutlak, farz që ka hapësirë. Për marr për shembull, nëse jacia akshami është 5-5 minuta për shembull sonte, e ti 5-5 minuta ke qenë në kolon, dhe është e pamundur me dalë dhe me fal, atëre mas 20 minuta vlerohesh ti dhe ti përsëri në kohë. Sepse ende nuk ka ardhur domethënë koha jacis dhe ti e fal domethënë në kohën e duhur. Kalojmë tutje, thot hoq, kam vazhdimisht mendime negative, si t'ja bëj? Është interesant që prej shumë pyetjeve që na vijnë edhe në fanpage-in tim personal, shpesh herë pothuajse gati po çdo ditë përsëritet e njëta pyetje prej njerëzve të ndryshëm. Dhe shpesh herë kjo pyetje më provokon edhe domthonat atë me një formë inteligjencën fetare, se si është e mundur që të ta kenë këtë problem një shumicë njerëzve të shtresave të ndryshme, mendimet e këqija. Tash kjo aspekt ka të bëjë më shumë me aspektin psikologjik, aspektin psikologjik fetar dhe aspektin psikologjik domthonë si shkencë. Mendimet e këqija vijnë për arsye të shumta. Domthonë për arsye të shumta, dhe në varet për shembull se në cilën sektor fokusohen më shumë. Mendimet e këqija kanë në raport me Zotin, në raport me fen, apo kanë mendimet e këqija në raport me vetveten, me shoqërinë, me konceptin e jetës së mbrojtur. Në psikologji dohen të çështje. Nëse ki problem ose mendime të këqija në raport me Zotin, kjo është nxitje dhe cytje prej shejtanit, i cili e gjon në hapësirë
në dobësimin e imanit dhe ai artikulon pyetje të ndryshme dhe nxit provokime në mendjen tënde në raport me Zotin e Madhreshëm. Thjesht kjo të kalohet me istigfar, me dhikr të shumt, me namaz të rregullt, me dëgjim të Kuranit Kerimit dhe me betejë vetveten. Domethënë tu e ri përsërit besimin dhe tu e ri përtrin imanin në raport me Zotin e Madhreshëm. Ndërsa në raport me çështjet jetës, për shkak të frikë, me risk, me tave tash, këto janë çështje më të gjana, është problem më i gjan, sepse ndikojnë faktor të ndryshëm për shembull. Një aspekti formimit individual, pamundësia për mëdhon përgjigje vetvetes. Mos dëgjimi i përgjigjeve adekuate në raport me shqetësimin që ka njeri. E kështu me një listë e gjatë, domethënë e arsyeve, mirë po kjo nuk është shqetësuese. Ti provo bisedo me aspektin fetar, me ata që një fen, dhe nëse ki probleme me jetën, me konceptin, me vendosshmërinë, me seriozitetin, me qëndrueshmërinë në sprova, atëherë kjo të ndihmon edhe bashkëbiseda me njerëz që të njohin aspektin neurologjik të njeriu, domethënë aspektin e trunit të njeriu. Po, shkëm tutje, thot desha të bëj një pyetje hoqës, e fali jacin, sunet dhe farz dhe pastaj dy sunet mbrapa i bëj, po ashtu e shtoj edhe 4 rekat namaz natë dhe fali më pastaj edhe vitrin. Më kanë thonë që kjo formë nuk pranohet dhe nuk bën, deshta një sqarim nga hoqa. Jo, nuk është e sakt kjo që nuk pranohet, sepse nëse e fali për shemë jacin, e fali farzën jacis dhe pastaj i fali dy rekat e sunet të mram të jacis, dhe nuk e falë salat e vetrin, për dëshiron me falë namaz, i thuj namaz i natës, namaz vëndetar. Pavarësisht sa rekate e falë, e falë 2, 4, 6, 8, është çështje jote, 20, 30, është çështje sa mund njëri me bo namaz, dhe në fund nëse e falë salat e vetrin, është në regullë kjo punë, nuk ka ku gjatë keqë këtu. Për kundër asaj është rekomandune. Mirë. Vjoj më të e i thot, në namazin farz në ulje mbaset e hijatit, më ka ndohë dhe kanë fillu me Allahume salli ala Muhammedin, e pastaj më ka kujtu se nuk duhet. Qka me ba, me vazhdu apo kur të kujtohet me ndalë dhe me uqu në këmë prapë? Shpresoj se pyetja ishte qartë. E ka fjallën për në të jatën e parë. Pa. Do me dhe në të jatën e parë në me dhejbën anë i finës qoftë se e ledzon Allahume salli ala mas e të jatit, do me dhe në qoftë se fillon vështu Allahume salli ala Muhammed dhe të bjenë rëmen që jenë të jatën e parë, do shmuqu në kam, por gjithsesi duhet me bëj se vështirë. Ndërsa në mëdhëbe të tjera për shembull, nuk ka problem me vazhdon namazin dhe s'ka nevojë se vështirë. Thot un jam mbulesë dhe i shoqën e kam jena distancu dhe nuk flasim, por ajo kur më shem më provokon me ecjen e saj si të veproj. Nëse ka mundësi, shmangiti provokimi, sepse për këtë çështje do të kesh problem te Zoti i Madhërisëm dhe nuk ka fare nevojë që ti të ndikohesh prej sjelljeve të saj. Pra, thjesht është etika saj, ndërgjegjja saj, ti e ki sjelljen tënde, etikën tënde, moralin tënd, mundësisht distancov, largov prej kësaj këtij provokimi dhe mos e merr shumë serioze këtë çështje. Thjesht leja në dorë Zotit dhe kaq. Po, pyetja tjetër thot Hoxh, kam parë disa video që tregojnë se tërmeti mund të ndodhë edhe artificialisht, pra nga dora e njerëzit. A mund të jetë edhe kjo në Turki prej tyre? Këtë nuk e di, këtë janë teori konspirative, a mund të ketë dridhe tokës prej ndikimit të njeriut, kjo është e mundshme, sepse teknologjia ka arrit, për shembull bomba, një bombë për shembull, nëse lëshohet në territor tokës, në ujë apo dikon tjetër, është natyrshme që ajo krijon ndame, për shembull dridhe, kështu me radhë. Mirë po, a lidhet kjo me Turkinë, unë këtë nuk e di, Allah alem. Po, sa ka kohë me falë namazin e duas, deshta ta di? Ka kohë deri të afrohet koha e drekës. Do me dhonë namazin e paradites, pasi të linë djeli, do me dhonë, preferuat të falet këj namaz, dhe ka shpërblim të madhë, transmitim ka arë 2 dhe ka arë 4 reqate, dhe ka ku për shumë dheri sa t'ja afruat pak, do me dhonë, drekës, po jo dhe shumë ofër. Po, thotë, është për zgjedhje më pak e keqe, nëse ne knaqemi që nëse fëmija bën imoralitet, nga reziku i ndrimit të gjinis, apo të gjinis, martesave në gjinit të njëti, kështu të ngjashme. Nuk ekziston në islam kjo lloj krahasimi. Është absurd të bësh krahasim tillë. Asni prind dhe asni besimtar nuk ka të drejtë dhe nuk i lejohet moralisht që me një farë forme të justifikon amoralitetin e fëmijëve vetë. Edhe në qoftë se është mes dy gjënive të kundërta. Pra kjo lloj logjike është e rrezikshme në islam dhe është gabim fatal. Është gabim fatal me krahasu mes dy mëkateve të mëdha. Pra, amoraliteti është haram i madh dhe për këtë çështje ka ndeshkim të madh. Dhe e dyta, pastaj nëse bëhet mes gjinive,
kjo është edhe një turp i madh që cilin vazhdon e mëkateve të mëdha që i shtohet së çështje. Po shkojmë atë tani kemi një telefonat të cilën po inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Rahmetullah, mirë se erdhët në radhë të vendimit. Po, urdhëro. Faleminderit për sendjeta. Unë motër jam katër vjet nga Amerika. Po. Dhe për moment jam bashkë në punës. E punoj me një hotel. Po. Punoj për servisimin e dhomës. Po e pas, domethënë kam edhe banjin që do të pastru, e unë e mbaja dëgjoj se ndrem nga shanis në vesh. Ti ku, tash vetëm është janë ato. Po. Po. E tash ku lin banjo, unë se ndoj dhe këtë radio vendime se e majtë të gollë shumë, prej për filloj punë dhe disë nale. E a kam gjynal që e lin banjo me atë dëgjoj se në vesh? Po, e qartë, do të merë një përgjigje, falimderit për telefonatën. Zotë i shpërndim. Amin edhe juve, i përshëndesim. Aleikum selam, rahmetullah, gjithë dosë mirë. Po, që në ndërëm. Falimderit shumë. Dhe ndërëm. Natën e mirë, falimderit e selam aleikum. Ndërprejmë këtë telefonat, më duke se kishim edhe një telefonat tjetër, presim pak sekonda nëse do të rinkuadrohet për sëri. Pra, dashur miq, plus 3345471848, kjo është numri i Viberit, ku mund të na shkruani dhe të na telefononi, linjat janë të hapura, mos nguroni. Shkojmë me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët në radhë të vendimi. O, mirë se erdhët në radhë të vendimi. E kam një pyetje për hoxhën, po? A jam një motër muslimane prej Amerikës, edhe po du me bo një pyetje rrëtë zëqatë se jam shumë confused me qëtësan. So, onë kur kom punu bashkë me burën për 8 vite, dhe me thonë parët që i kemi lujt bashkë, nuk e di që është dhëtë me bo zëqatë, apo kuptan se tash burë, kë thot, ona veç nuk ka problem. Kam pak emocione sa është hera parë në jetë. Nuk ka problem, nuk ka problem, as pak, pa më. Jam 10 vjet në Islam edhe jam unë vetëm në familje që jam në Islam, po i kam dëgjuar krejt pa xhallar, po s'kam të kur më thyer. So, okay. Pa më, që ndjehem. Ora do të thonë që i kemi të rroj ta. Mm-hmm. Edhe na, do me thonë, shpijën e kemi jo kret të pagune, apo kuptan. Sa i bjen që na kemi bërgj akoma. Sa a kemi detyrem zë qatë për qato, edhe tashme kam një vjetë që nuk punaj. Edhe burri nuk është, s'po di që me thonë, këtho që është musliman, ban shumë sanet e mira, po nuk e praktikan feja. Mm-hmm. Edhe pëson një mënu shumë. Edhe lut në gjithë, edhe kurse hu për shprejsa që në i dhëtë mu dhëzu edhe kë, po, it's okay, one temën më nona me bërë shumë, nuk e di sa, ja arri. Okay. Edhe, a kam obligim unë tash që burri nuk dënë me dhënë zëqatë, apo kuptan e one kam qef me dë zëqatë, apo kuptan pytjen? Po, po e kuptojnë pytjen, falim tjerit për telefonatë. Okay, më falj, a më janë dhe një pytje tjetër? Po, mund është, urdhë nëhëm. Okej, okay, unë kam qef me vënum bulesën mëse që i kam edhe djetë e diqka që praktikoj, i fali 5 kohë namaz, mm-hmm. e bëj namaz natës edhe e gjëraj Ramazanin, mm-hmm. edhe mënona gjithë, burë jam e bën kurbanin, shkon goti 2 orë prej këto e merë kurbanin, edhe ka thonë, unë ty t'i plëcoj kitë sa në rrëthfejës që ka dushte. Mm-hmm. A thonë, nëse dhe me shkun haqë, ta paguj veç merë vlojnë ta nga dikan, dush të anë nuk me marrë se zdi më falë, po mm-hmm. për mbules, më ka thonë, okej, okay, prejta dhe pak, të mm-hmm. se jam në një shkollë që po dëna me diplomu, ka thonë, prejt diplomaj e shkollën edhe nuk të ndalaj, unë e ty me vënu mbulesën, po prejte me e kanë shumë problem, edhe babi jam ka thonë që në qofë se ti në mbulesën, mësë nësë marrë të kana. Mm-hmm. Okej. Okay. Edhe burë jam, thot, one nuk nale t'y me më mbëlesëm, po burë jam kata t'vazhja në për të rap, edhe thot, mund t'a një ka më marrë me dalë me ty, me thonë njerës që re që farë grue, kjo pas ka marrë me shami, kjo vetë kjo ka... A kuptan që ish? Po, po, kuptan. Like, kjo e vlerështan, po thot që mund vjen marrë që nështë se praktikaj, edhe plus mund pon njerës mund me tatuazha, me thonë sa i pa uvëzun kë, që shë pas ka gruën sa mirë, apo këta se këj kuptan blerat, po thjesht mm-hmm. s'ka ardhë viza për zote e ta komë. E qartë, e qartë. Okej, okay, falimendere shumë, më falë një barë në Allah se zgjata pak, po nuk ka funksionat edhe...
Nuk ka probleme as pak. Faleminderit shumë, ju përshëndes shumë nga zemra. Faleminderit juve që keni marrë guximin hapin të për të bërë pjesë emisioni dhe për të parashtruar pyetje. Çdo të mirë, selam aleikum, natën e mirë. Aleikum selam. Po, e fillojmë me pyetjen paraprake, pra jetoj punoj në hotel dhe gjatë pastrimit e dëgjoj radiopendimin. E dëgjova pyetjen me vëmendje, në radhë parë unë dëshiroj ti përshëndes mërgatën tonë kudo që janë atje dhe na ndjekin. Sa i përket dëgjimit të Kuranit apo fjalëve të Zotit me kufje në vesh në banjo, kjo nuk preferohet në Islam dhe nuk lejohet në Islam. Sepse banjo dihet për shkak është dhe nuk lejohet që Kurani aty të dëgjohet. Nëse ka mundësi motra para se me hyjë në banjo, për shembull, më ndal dhe të mos dëgjon sepse është në banjo dhe nuk lejohet në Islam një gjë e tillë. Për shkak të vlerës që ka Kurani i Kerimit dhe fjalëve të Zotit të madhrishëm, të cilat domethën dëgjohen dhe lexohen. Pyetja tjetër ishte për zëqatin. Në realitet, e ndëgjova edhe motrën e dytë, telefonatën e dytë, është një situatë pak komplekse, sepse mbrana kësaj pyetje janë disa nën pyetje që duhet të sqarohen për të dhënë përgjigjen fej është fjala. E para se i përket situatës në atë familje, unë e kuptova që të gjithë janë musliman, edhe burri edhe motra, alhamdulillah Zotit madhrishëm, mund të kemi gjunaat e ndryshme, mirë po, nuk mund të kontestohet imani i besimin njerit për deri sa i thotë shahadu an la ilaha illallah wa shahadu anna muhammad rasulullah, për deri sa e pranon Allahun për Zot dhe pejgamberin për pejgamber dhe Kuranin për libër të shenjtë dhe mundohet me praktiku disa prej ritualeve të Islamit, nuk mund t'ja kontestojmë Islamin, pra është musliman dhe çështja i dorëzohet Zotit të madhëshëm, pra është musliman. Çështja tjetër te me një farë formë bashkimi i pasurisë mes burrit dhe gruas, të cilët do të janë të më thonë në punë. Por derisa për shkak të janë punë dhe kanë bënë një buxhet të përbashkët për familje për shemb. Në Islam e dim se burri është përgjegjës për mbajtjen e familjes, që nuk kupton se në raste të tilla ndoshta nuk lejohet edhe mja përdor pasurinë gruas, fjala mja marr pasurinë gruas. Po supozojmë se me dëshirën e gruas e kanë bënë fond të përbashkët dhe për shembull ka ardhur funi i vitit dhe në atë fond të përbashkët arrijet shuma një sapit, arrijet dhe me thona shuma ku obligohet dhamja e zeqatit. Obligohet dhamja e zeqatit. Pavarësisht borxheve aktuale, që i ka njeri, i danë borxhen vjetor, sepse ka borx mujor, që mundësh me pagu qyshe marvesh me këste, apo me rata. Kjo nuk e ndalon dhamën e zeqatit. Sepse ti ki për shembull pasuri më shumë sa borxhi. Për marë për shemëll, ti ki kapital 100 mjero, kurse ki bosh 10 mjero. Shemëll, ti ki bosh 10 mjero, por ti ki kapital 100 mjero, ki parë 100 mjero, shemëll, da? Qëka në kuptuemi këtë qështje? E reduktuemi qatë 10.000 që është bosh, në 10.000 që javëmi janë zirë me zeqatin. Pesoj që pytja është e qartë, në këtë ras për shemëll, qofë se kemi obligime, borgje, por një kësishë na kemi pasurime shumë se borgje, por e javëmi në rata, atëre qatë borgjin e reduktojmë, e hekmi pej kalkulimit të zeqatit, dhe të mbeturat e parës i japmi në zeqat 2.5. Problemi është dikon tjetër të ashtë qështja, të kjo motra, të mos pajtimi me zburit dhe gruës. Njëri thë se du të me dhanë zeqat, tjetër thë nuk du të me dhanë zeqat. Shembul, kanë kontekste të mbranshme familjare. Në këtë rast, nëse nuk mund me bazë gjithje, absolutisht, atëre gruja e kalkulon sa pare i ka të vetat, ajo e din përafërsisht, dhe janë zerë shumën parave të vetat dhe jep zeqatin, kurse pasurja burit imbetet përgjësi e burin, këtë rasin aktual. Dhe qështja tjetër, për shemën, që e ngriti si shqetsim motra, të shamija dhe tatuajë dhe pëse si akceptuot këtë qështje, kjo motor me që e ka mbështetjen për i burit, se tash më është gru e burit, e kam mbështetjen prej burrit dhe kjo duhet me negociu me burrin dhe sa më shpejt që është e mundur kjo duhet me bërë çamin, me nuk çamin. Tash gjona të tjera se si duken jashtë, njëri me tatuazhe, tjetri me çami, këto janë gjona që nuk kanë shumë peshë në vendimmarrje, sepse paraqet problem në harmoni. Absolut, s'ka asnjë lloj problemi, sidomos kur bën fjalë për një shoqëri siç është shoqëria amerikane e cila është e hapur në këtë drejtim, dhe se ka fare problem kush ka tatuazh e kush ka për shemë shami, fare s'ka këtë problem, unë mendoj që kjo duhet me mnu shamiën, me që edhe është obligim fetar,
dhe me shku në haç po ashtu me lejen e burrit dhe me mbështetjen e burrit dhe gradualisht me bë me bashkëpizdu me burrin që ai më u kthye jetës së përditshme, sepse fundi nëse pendohet sinqerisht njëri e kaluara mbetet si shkuma deti, domethënë fshihet. Edhe tatuazhin nëse pendohet te Zoti i Madhreshëm dhe s'ka mundësi me tjetërsu, por ka mbetë si shenjë te Zoti i Madhreshëm, nuk ka asgjë peshë kjo çështje. Tash Zoti është i mëshirshëm dhe ka mundësi dhe e fal inshallah utale. Dhe preokupohet për çështjen e prindërve, hoz? Dhe tash po, tash është çështja tjetër, preokupohet për vendimin e babës. Që ta dëgjojnë për shembull motrat. Sepse këto raste shpesh përsëriten edhe tek neo xhallart. Momentin kur martohesh me një qa, do më martohesh me një qa, me procedurat e fesis një ome. Teslimi, do më donë, dorëzimi, baba e dorëzon vajzën shemë të buri, të një buri që ka frikë Zotit Madhreshëm, e din shka është përgjësia në të Zotit. Në rast se për shemë baban dorëhyn në praktikimin e fes, në këtë rast, do më donë, do të mirë vendimi fes dhe jo mendimi babës. Për shemë baba thotë nuk du me të pa ty me shamin shtëpi, ne s'kep shka i bajmë ati babe, Zotë e mshirovë dhe shpërbleft, dhe u dhëzoft, për ndryshe, kjo vajzë do të me bërë shamin dhe me respektu vendimin e Zotit të Madhreshëm. Kemi dhe njëtën e përdish me gjanat e tila, që ka me ba nëse ka probleme e zburit dhe gruës, e që rrethanat janë të fështira, për mësë narë dheri të ndarja, do të me negociu këtë qështje, për ndryshe vendimi e Zotit Madhreshëm është bi vendimin e babës, bi vendimin e vllavit, bi vendimin e burrit e shëmrat, vendimi i Zotit është mbi gjitha. Dhe s'ka në dëgjushmëri ndaj njerëzve, kur është në pyetje Zoti i Madhreshëm. Kalojmë më tej, pyetja sa po ardhur, thotë, desha të dëgjoj diçka më shumë rreth një pyetje paraprake për salavatin në tehiatin e parë. Sipas medhhebit hanefi duhet me bëse visejde, ndërka që sipas tjerve jo. E pyetja ime është nëse i shmanget njeriu shkollës hanefi, pasi që ndodh ndonjëherë rrallë, ndoshta të gabon njeriu, dhe në kësi raste nuk e bën se visezën, a është në regula i namaz, apo si që ndrën puna nëse ka mundësi një përgjigje sa më të kjartë? Pyetja shumë e vend, dhe tash po hyrë në kapitullin e fikut, sepse kjo temë tash është bërë aktuale, që t'jemi të qartë edhe për juve në studio, por edhe për ata modrë e vlezër që në të gjojnë. Umeti pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, prej shekujve të parë, është mësu, do me thonë, me këtë shkolla, është mësu me këtë spjegimi mëna djetarëve të profilizu në shkollat të ndryshme. Dhe deri më sot, për shembull, fetfaja që i për djetarëve nuk kalon jashtë 4 shkolla juridike. Është mëna 4 shkolla juridike, mëna argumenteve të tyre. Dhe për këtë arsye, preferuat që muslimani i rëndomt ti mbështetet njënës për shkollave, për shkak se islami shumë i gjanë. Dhe së mund është për shembull ti me kuptu islamin që ose pjesë e kapë heratjer atje. Do mund edhe namazin ti së mund është me bëtë sigurt, që ose ti e kapë me dyshim. Pra, për këtë arsye do të me pas një uri rrëth njanit prej verzioneve, për shembull të spjegimit në fik. Ma dje që edhe institucionet të rrasin që të praktikohet. Po dyshim njana për tjene, sepse ka dy hadithe për shembull një qështje. E tash djetarët nda në dysh, njani e praktikohet njani e tjetërin. Po në meselen tjetër për shembull, janë përsërit dy verzione. E nëse ti e fillon me njanin dhe ndeshësh te i dyti, çu shë kompleton namazin ti? Pra çu shë kompleton namazin? Për këtë arsye, motra apo vëlla, kush e bën këtë pyetje? Nëse ti je pasuesi i argumenteve të cilët për shembull i trajtojnë dietarët e mëdhëve Çafi, të cilët e kanë obligim salavatin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në çdo tejat. E kanë obligim, si pas tyre, pazuar në argumentet që isqarojnë me dhebi Shafi. Nëse ti e ki këtë bindje, atëre me këtë bindje du të me falë namazin. Nëse ti e ki këtë bindje, dhe me thonë që du të më knu salavati maset e jatit, atëre ti du shme knu për shema salavatin maset e jatit. Po në qofë se e lenë se knon, atëre du të me bëse visejsh dhe pra, sepse e ke lanë një regull, e ke lanë një vajgjip, ko gjatë madhë të namazit. Pra detyrohesh me pasë vizeshte. Por nëse ti i pason dietarët me dhëbin hanefi dhe argumentet e tyre dhe bindesh se për shembull në tejatën e parë nuk obligohet salavati, atëherë ti nuk e kënon salavatin. Po nëse e kënon, fillon me kënon salavatin, atëherë ti sipas bindjes që ke kriju në argumente detyrohesh me pasë vizeshte sepse e ke vanu farzin. Për shembull e ke kënon salavatin në tejat, e ke vanu farzin. Farz është qëndrimi në kam, ngritja shpejt prej tejatës në kam. Për këtë arsye që e ke vanu farzin, detyrohet për shembull
detyrohet për shembull seviserdia dhe për shkak se ke shtu diçka e cila nuk është e nevojshme të shtuohet në namaz. Nuk di se jam i qartë se tema është mes dietarëve dhe është tim shumë e gjon dhe shpesh në xhollar për shembull po kemi probleme me xhamatin sepse nuk po jemi nganjëherë ndoshta të qartë në shpjegim dhe po krijojmë versione. Un personalisht ato që më dëgjojnë dhe më përcjellin zakonisht ku t'jap përgjigjen në fe, unë e llogaritë që populli i Ballkanit për shembull është mësu me fetfa të dietar me dhimbje në fi. Po në rast se ka interesim për shembull, janë me bë preashtime, sepse nuk janë farz në çdo aspekt mu pasu me dhebi. Po deri diku duhet me pas njëri një njohuri dhe thejes, por mes një verzioni ose por mes një trashikimie kulturore, intelektuale, prej kohës e pengamberit, sa dhe thamë, donë, i japë mi fetfa, duke bësë parasysh se ky popull është ma shumë në aspektin, është i njohur ma shumë në aspektin në medhebën e në fi. Në rrasë se ka nevoj, me dalë për kësajna, e spjegojna që kjo është në medheb shafi, ose medheb ambeli, ose kështë më radhë. Por nuk mjafton me dhonë fetfa dhe pe e kalzu, për shumë, se në cilin të abarë është fetfaja, sepse po kryon pasaj verzione dhe po kryon përqame mes gjemotit. Qartë. Thot, një sëqarim për namazin kaza, kur mundemi me ba? Në radhë parë është tem shumë e ndishme puna e namazit kaza. është tem shumë e ndishme në shëriat. Në radhë parë do të bëjmë përpjekje maksimale që namazit mos na ikë parësyje. Parësyje të shëriat e kam fjala. E në radhë se namazit na ikë, për shembull me arsye të justifikueshme të shariatit, atëherë çësoj i thonë kaza. Në islam i thonë kaza, nëse për shembull e kazon koha kohën, do të thotë se ke fal namazin, por arsye të justifikueshme të shariatit. Pe marr për shembull, në drekë ka namazit të rekës dhe mos o Zot për shembull njëri ka psu ka pas ndonjë sulm për shembull ose të fikt. Si thotë populli. Dhe ka kalu koha namazit deri në qeni, desa u trajtu është e krumeral. Ka hy koha i qenis. Qka të bat është me namazin do me dhonë të drejkës? Veç ka hy koha i qenis. Namazit ka ik. Koha e namazit ka ik. Qësa i thujnë kaza? E qësh falët? Mas parët me falë namazin e kohës vetë. Namazin e kohës vetë, që është ashtë i qenia. Pasaj e falë namazin e drejkës, qësa i thujnë kaza? Sepse veç ka hy koha. Edhe pasaj përsëritet një namaz në qenis për shkak të radhitjes. Pra çështu bëhet namazi kaza. Kjo formë është e njohur në fik. Çështë e transmetuar na ditë pejgamberi sam kur i ka fal namazet të rën në një anë pilutrave të që e ka zhvilluar pejgamberi sam. E ka fal domethënë ka thonë, a ju kujtohesh e ka fal dikur sabahin ju, dikur drekën ju, ka nik të kod namazit. Dhe pejgamberi sam ka filluar mi fal rën prej domethënë prej sabahit dhe kjo ka aludu në fik. Se është e mundshme që namazin ka njerë të falet jashtë kohës ti, por me arsye të shëriatit. Po, kalujem me te, thëtë, cina është koha më e mirë me falë namazin e duhas? Koha më e mirë e namazin e duhas është koha e parë, si pas një mendimi të djetarve islam. Për shemë, 45 minuta masi të linë djeli, vesh fillon koha e duhas, dhe në qëtë periud kohore nëse mundsh me falë namazin, të disa djetarë është shumë me vleshme se sa me vanu pak ma shumë. Po, një pyetje në sqarim i pyetjes para prake, thëtë, hoqë me ndova nëse harron njeri ju me bësë se visejgjë dhe e përfundoj namazin me selam, si që ndrën puna në këtë rast? Nëse harron me bësë se visejgjë dhe s'kujtuhet, përsham vënd kujtuhet kjo qështje, nuk ka problem, ka kalu kjo qështje dhe inshallah Allah e ban kabul namazin. Po, pyetja tjetër, thëtë, jam e ftohur nga martesa, çfarë të bëj? Mas pari duhet me pas njëri arsye, sepse edhe kjo temë është shumë aktualet e na, fatkeqësisht. Dhe po adresoj këtë çështje atë sa më lejohet si hoxh, duke rujt etikën edhe profesionale edhe moralit njërit. Kjo temë është bërë me një farë forme temë diskutabile e shpesht në shoqërinë tonë. Thot jam ftohur për martesës, por si e pas një arsye. Që ta dinë vëllezërit dhe motrat tona, nuk ka shkururizim pa arsye. Nuk ka shkururizim pa arsye. Dhe duhet njëri ju paraprakisht me ditë arsye pse po shumë ftofësh. Ose çfarë problemi ki, çfarë halli ki. A janë probleme subjektive, a janë objektive, a janë probleme që janë rrethanore, apo janë të drejtë për drejta, a janë probleme që janë mes dyve, apo ka faktor tretë aty, do me thonë.
Këto qëri do të mos haru. Po nërse ketë këto, për shembull, bin poshtë, këto arsye bin poshtë, thjesht nuk ka përgjigje, ka mundësi me kanë edhe pesërit, e që shumicën e rasteve ne kemi problem sepse nuk ka punë seri, por është pyetje që nuk i identifikon mirë arsyet. Dhe këtu i kisha bërë apel edhe kolegëve të mi, të cilët bajnë rrokje, në radhë parë duhet të dijen arsyet e pastaj të bëhet rrokje. Të mos më shefin arsyet, të janë të qartë problemet, të janë të studiuar çështjet, të jepet këshill islame, për çfarë arsye ki drejt me majtë, i dhënim për çfarë arsye ki drejt me distancu shumë rrallë, por jo me shku drejt në rrokje, sepse ndoshta nuk është pyetja rrokja, por është pyetje, janë pyetje çështje tjera, të cilat mund të zgjidhen për mes diskutimit, mes palëve, e që Kurani Kerimi e nje këtë fushë mirë dhe e sharon këtë fushë mirë, Kurani dhe pejgamberi, që thirrën pala, diskutuan te njerëz të besueshëm, eliminuan problemet e mëshme, sepse ne nuk jemi në xhenet, ne jemi në dunja. Dhe shqetësime padyshim që nuk ka çift bashkëtor që s'ka shqetësime. Por jo marr detë shkurzimi. Ose jo më shef arsye dhe më thon nuk di arsye pse ne ftofna, ose ti më nuk di arsye pse nuk duhen ty sot. Tu më pas arsye. Por nëse kjo është çështje absurde, në aspektin fetar, në aspektin domthon psikologjik. Pra, ktheu në raport me burrin, diskutoni çështjet dhe mund ta gjeni pa problem se ku është arsyeja e ftofjes. Po, thot, unë 3 ditë një fali sabahun para kohë se jom në dializ, shkoj në ora 5, a më planohet? Allahu ta letuft këtë sprov, e inshallah të shtjep shërim të shpejt. Në islam nuk ka do me thonë arsyetim fale namazit para kohë. Nuk ka, do me thonë nuk ka përgjigje për këtë qështje, sepse çdo namaz që fale para kohë llogaritet sikur se mos më falë hiq. Por shkak se nuk është falë në kohën e duhur, nga se pe kushteve të namazit është do me thonë edhe koha. Unë këtë rast Allahu ale me dhe më smiri, kisha preferuar nëse s'ke mundësi fare hiq me falë namazin e sabahit me kohë, merë terapinë me që e paske të domosdoshme dhe kur të lirosh pej terapisë falë namazin e sabahit, nëse ka i kohë, Allahu inshallah ta leton. Pyetja 6, më thotë është ta pyes hoxha, namazi pas lindjes së diellit çu duhet me fal si kaza apo si? Është një hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nëse njeriu ka sunuçun sabah, po tham për arsye të shariatit, i ka marr shkaqët, por sunuçun mëngjes. Dhe kur i ka dal xhumi për shemb dhe ka pa që dielli veç ka filluar me lind. Çka bën ky person? Ky person të parën punë që e bën me ravdes dhe e fal namazin e sabahut. E fal namazin e sabahut. Kështu ka në hadithe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dorasa me dhëbra në fije presin 45 minuta derisa të lind dielli, por shkak një hadithi tjetër që pejgamberi sa më ka ndaluar me bosejsh dhe në momentin kur është filluar me lind dielli derisa të lind, në kohën kur dielli është në zenit i ka rrezë drejt në tokë dhe në akşam por derisa nuk ka perëndu, do në kohën e afër akşamit. Mirpo në sabah kjo çështje është kështu, pra çohet e fal sabahin dhe inshallah Zoti e fal. Dhe nuk e përsërit më këtë gabim. Do të gjendëruar, unë e fali jacijën deri në sunetet në farz dhe kënoj të spidovën, i kënoj të spid bëj lutje mas ne e fali sunetin e mram. A jam në regull? Në regull dhe, pa dyshim. Vitrin e fali më vonë? Pa dyshim, po. Në regull dhe, do me thonë kitë të drejtë. Do me thonë mas farzit, ban dhe kërë ullësh, pas e fali sunetin, ose do i vazhdo në ketë nuk ka problem, pas e let dikur ketë vonë një sarat e vitrin, në regull është kërë punë, nuk ka problem. Dhe pyetja e fundit, thot jam një motër, e kam një pyetje, hoq, burri jam falë 5 vakte, por çka folim në shpi, e çka bojnë në shpi, e kalzon krejtve të tjerëve. A ka gjina, krejt që ka ndodhë në shpi, e din halki prej këtina. E kjo është mëkat i madhë, Zotja ullëzov këtë burë dhe këtë lojtë burri, sepse është ndaluar në islam, edhe është nuk është etike kjo, ma di është dopsi familjare në qofë se njeriu diskuton shemë në familje diçka dhe ato qështje ja sharon ose diskuton me tjerë. Kjo është dopsi e tina, zoti e falt, është mungesë e formimit edhe individuale edhe familjar, dhe kjo cilësi nuk du të me mbetru të asë të motrat muslimane, asë të vlazit muslimane. Pra është gabimi ti, mundohë me këshilu dhe mundohë pra me binë që kjo qështje nuk është në regullë si pas islamit, për dhe si pas traditës edhe familjare edhe kulturore nuk është regullë kjo punë. Hoxha, dhe njerë Allah është përblef për kontributin dhe për mundin. Faleminderit juve. Faleminderit që ishe pjesë emisionit. Amen, Zoti është përblef, faleminderit juve. E shimi për mirë, inshallah, Zoti është përblef.
Do shërmi që është të kjo emisioni sonë të Moçani Diturisë, uroj të keni kaluar qasë të këndshme, në mikaj që po e përmbyllim. Dhe një takimet e rallës, natën e mire, selamu alejkum, mirë mbeci.